Të gjithë punojësit e institucioneve që nuk paguajnë detyrimet ndaj SHA-u i sjellës kanalizimi në Lezhë do të penalizohen me përjashtim nga puna. Ka qenë kjo deklarata ashpër e bërë nga vetë prefekti i Lezhës, Gjergj Prendi, në një takim të zhvilluar me disa drejtues institucionesh. Përpara se të shlyej debin e vet si institucion, tham që çdo person, çdo nën punës dhe për këtë un kam pas dhe mirë kuptimin e tre kryetarëve të bashkive, çdo nën punës duhet të paraqesë tek titullari vet librezën e shlyerjes së ujit të pishëm. Çdo kryetar bashkie financën e vet, çdo drejtor financën e vet në mënyrë që institucionit këtë shly detyrimin tek keshi dhe tek ujësill si që jemi sot, çdo drejtues institucioni, kushdo qoftë ky institucion, duhet të ketë kontrolluar dhe të bëjë informacion me shkrim tek prefekti. Është e pafalshme që vetë institucionet të jenë debitore ndaj ndërmarrjes së ujësillës kanalizimeve në Lezhë, tha Prendi, ndërsa nuk la pa evidentuar edhe shumën prej 20 milion lekëve të reja që ka vetëm institucioni i bashkisë së Lezhës, e cila në fakt ka në varësi shumë institucionet të tjera. Në të njëjtën linjë, ka qenë edhe përfaqësuesi i Ministrisë së Energjisë dhe Infrastrukturës, Arben Musaj, i cili tha se institucionet dhe drejtuesit e institucioneve duhet të mbështesin këtë reformë kombëtare të ndërmarrë nga qeveria.